fillimisht shumë suksese me albumin e ri. Është një dedikim? Patjetër që ka edhe këngë brenda tij që janë dedikime, patjetër që Frym sidomos është një dedikim për familjen time dhe për mendoj që të gjithë ne mund t'ja dedikojmë pikërisht shtëpisë tonë, edhe kështu ka lindur edhe ajo këngë dhe pastaj që u bë dhe titulli i albumit. Pastaj sigurisht brenda mund të gjesh këngë dashurie dhe këngë të cilat të emocionojnë, po nuk është se të gjitha janë patjetër dedikime të mia. Sa kohë të është dashur të punosh për këtë album? Po thuaj se kemi një vit që duke filluar nga momenti që filluam ta mendojmë me Fationin edhe pastaj deri në po mendoj që ka diku që 6 muaj që është intensive e gjithë puna për të. Albumi titullohet Frym. Pse pikërisht kjo zgjedhje dhe çfarë të bën ty të marrësh Frym? Çfarë të çliron? Frym në fakt ka ardhur më saktë nga teksti i këngës që ka shkruar Lira Blakaj, është një autore në Kosovë dhe ajo, edhe duke qenë që thjesht kënga fillonte me këtë fjalë, vendosa që titullin ta kishte të tillë. Frym është fryma e parë që kemi marrë dhe mendoj që gjithmonë është ajo mbështetja që ne kemi nga familja jonë edhe nga njerëzit që duam më shumë, po sidomos nga shtëpia, edhe çfarë më bën të marr Frym pikërisht kjo, të kem dashurinë, sidomos dashurinë e njerëzve të mi të afërt, sa më gjatë që të mundem. Ndër këngët ke një më të preferuar? Mendoj që Frym ka qenë e imja e preferuara, po më vonë pastaj sa më shumë që i dëgjoj edhe i këndoj edhe vetë, me thënë drejtën tani më është bërë pak e vështirë të zgjedh se secila prej tyre ka atë dashurinë e vet brenda, ka atë momentin e vet edhe tek unë. A mund të tregosh pak për çdo këngë kanë secila mund të themi atë jetën e vet apo janë copza që të gjitha këngët së bashku bëjnë një përmbledhje? Jo, ato kanë secila nuk është një EP e cila i lidh të gjitha këngët me një lloj kronologjie apo që të lidhen me njëra tjetrën. Këngët janë secila ka historinë e vet. Unë thjesht jemi munduar që një nga këngët mund të ta kem zgjedhur se ka qenë gati aty ose nuk është se janë të lidhura me njëra tjetrën. Dhe bashkëpunëtorët e tu? Producenti i këtij albumi, të cilin do ta falenderoj vërtet shumë, është Fation Miftaraj. Tekstuese po edhe music writer është Lira Blakaj, edhe Arian Lekaj, edhe kanë punuar dhe shumë njerëz të tjerë, patjetër edhe për video, sepse janë 5 video që do dalin gjatë gjithë muajit qershor me të 5 këngët, por thjesht jo në të njëjtën kohë. Kështu që kemi punuar me Burotalco TV në Itali për të realizuar videot. Jose Cordero është stilisti i këtij projekti, koreografi është Julian Bulku që është një rikthim për mua sepse është koreografi që unë kam punuar në Eurovision, edhe pas ka shumë vitesh që nga 2009 jemi rikthyer të ripunojmë së bashku. Ka të tjerë Henry Gjata, Flori, edhe shumë njerëz të tjerë që kanë punuar në të gjithë të projekt, të cilët dua t'i falenderoj të gjithë shumë. Ndërkohë pas një pune intensive, besoj vera të gjem pushim? Me shumë mundësi, po nuk dua që të jinxit, është ideja që mund të ketë edhe një këngë tjetër gjatë korrikut ose gushtit, po punoj akoma për të, po mendoj që të dalin një herë këto dhe patjetër ka koncerte dhe ka evente që do vazhdoj puna, përgjithsisht vera nuk është asnjëherë pushim për ne. Shumë faleminderit dhe sukses. Faleminderit Bordeaux, faleminderit shumë.